Do me tregu një me që e përmeni me Gjakovor, në shtoj shola për një me sprejken, se na me Drenis na kejnë edhe ma shumë, pa ate, po dalë ma nga ta nene. A, Gjakovor dhe. Ta, i metën, tha, Gjakovorit dhe cen fyt. Tha, ty lu, tha, fëp, i përbini dhe cen. Tha, dhe shuk i tina që shinkon ty lu, tha, gutum, gutum e qu të miku, tha, ke ty dekaj, ku shkun të miku, tha, pithë të doktorit, tha, të hemër, shaki, thot, i kanë metë dhe canë në fët. Thot, po, thot, anë ide okej, okay, thot, se tash ja hi e kome nek ne, edhe kjo e këshyrë. Thot, e ti, thot, qa po pre të, thot, të minja të janë. Ajë, dhe një Drenicës. Drenicë, thonë, mas pari herë, kur ke e këshim pas nisë me qitë rrymën, telat e rrymën, sa pëtën, tha, ta ja nisën, tha, katër tela, që shumë konë bandera, të i qitë, tha, dojtë, tha, një plak, ja bajke, o, bat, bat e hova, thurë një nalë, se gjonë ja hinë pur. Më ka me ndu që pëthurin. Edhe aje një dhe kemi... E, shkon janin mosh, mosh të mesme. Edhe tu anku, po më dhem, kama, po më dhem, dora, po më dhem të barku diçka, po më dhem trupi, shkon të doktori, ja bën analizat, ja bën kontrolat, të valoj mirë, të ti po më duke që i miri, valoj doktor ku po preki, po më dhem trupi. Këqyr, këqyr, bo analizat, bo këto, bo këto, të ti në regulli, kur mena, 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 doktori, të fa ma breves pak të këqyri durt, kur e këqyrin, gishtin, po tha ti gishtin smute pas ka tha, për që ata tha ku po prek, tha po të dhem, tha se po bel gishtin. Oshtë edhe një, oshtë edhe një humor, oshtë një humor që me lëtë kena kesh. Oshtë humor që e kena përjetu edhe e kena dëgju vetëna, në të tre. Okej. Okay. Oshtë humor real. Po. Një onit ja bleni por pantolla. Ja bleni por pantolla. Edhe aj pej gzimit i dhesh pantollat, njët kret ka historive. E din ata. E din ata, e din edhe na. Po është shosnit në ngusht kja. Edhe i bleni por pantolla, i vinë dhërat faktikisht. Edhe i vesh pantolla. Tu punuaj gjatë ditës, e shë, ishte ndur në gjepa, kur ti nxjerë, pishe durt ma ve, atë një kanë zi durt. Një, dy, e merë, kjo shka një lënë durë, të lajve, lajve, të qau bu. I fshin durë, i shtin durë, ta petë në gjepë. I fshin, pa petë, pe getë, po. Zi. Të që tu kanë ma vi durë, e shë një punëtor, aty një kolegët vetin. Thot, a po mi shë dhe që të durë, thot, a i kombrë, thot, të të valojt ma vetë, a i paske. Thot e halli, thot, kësher burë, thot, a ke burë në analiza, a ke adin, a kina i sen. Edhe, thot, valoj, thot, s'po di, thot, unë në mëngjes mirë kesh, dje kesh mirë. Dje, një ditë për pare e shku me po dikën në spital, tafën në vetë, thot, kesh aty, tha mirë, thot, sot, tha, u quva mirë. Valoj, thot, s'po di, thot, po loj be durë, thot, përvoj edhe njerë, këqyra edhe njerë, va. Ty do, për ati. Ishtin durë në gjep, i në zirë, a pet të getë, shtin e tjetërën i nëzira pet të getë, të të valoj, të të shkotët ma mirë të shtëpit shëndetit, këshore burë, të të naj, naj, e ka gjetë zemën, ose naj zemën, të që si e mirë. Kjo, pe thirë një shok të vetë në telefon, të të ajeja, të të në qender mjekësis familjarë, të të jëmë të orë, të shka nuk jëmë mirë, atë të durët ma vejkan. E dhe shkon kjo i bën analizat, i bën të të thashe, të të valoj, të analizat mirë, të të vishë më talshuni, flet lëshim, shka burë në spital në mërgjenë, të din, në ashtë ata t'i bujnë e kaget e zemrës. Edhe shkon a i në spital, i bërë e kaget e zemrës, të qakimër, të të valoj, që të pëmë dzijë në durët. A i të uzbe edhe ma shumë. A i të uzbe, se e kopi panika. Edhe shtre a spital, i bërë e kaget e zemrës, e i bërë këto e krejt në regull i dalin. Kur shkon një kolegi tina, të që e të bu këto, të të valoj, të durët, pëmë dzijë në burë, të më ka kopi një farë panike, adin. Po pësaj nej farsulmi a nej sen. To nejt, aj to nejt, edhe e merë e këqyrë kë. E fërkën që kënej ka kom, të qka... Dhe durë të pishti në gjepin zeri,
Mavi. Okay. Ela i fërkon ka kom të fërkon, kur e këshirë këtë dërën e vetë. Hëtë për quë, pështë të se pantullat, të tjetë të lëshu se kur që ahesë fiti më lirë.